Bashkë me ne, më jepni një dorë që ta lëviz këtë pupën që shpesh herë vjen këtu në mat dhe ikën kur i do qefi. Unë do të pozicionoja të pranë vitaminës për të stimuluar edhe gjatësinë time në një farë mënyre. Pse? Sot në Facebook për shembull, dhe këtu fillon dhe një parakalim sensual strishash, ne po flasim për puthjen tuaj të parë. Dhe vendosa që të martën gjyshet e quajnë ditë tërsi, por ne nuk kemi pse ta quajmë ditë tërsi, përkundër, si ta quajmë day kiss, ditën e puthjeve sot se jo, sepse po pyesim kur keni dhënë puthjen e parë dhe po ju themi, po ju sugjerojmë, po ju japim detyrim për caktim që të puthni sa më shumë. Këtu nga Med Day dhe dhurojmë puthje për të gjithë madhisa që po na ndjekin, puthjet e Nardi, puthjet e Fationit, e kamera Fationit, puthjet e kamera Elisit, për gjithë puthje pafund edhe madje madje unë mendoj që ti je shon, duhet durosh dashuri. Po ama që ti je shon, para se durosh dashuri duhet të kesh një vitamina njerë. Ti je vitaminë vetëm madhis. Kështu që përveç se për madhisa shkojnë puthjet, shkojnë edhe për vitaminën që e kemi këtu, për të falendëruar që na jep 3 GB internet për t'ju shkruar puthje, për qafime, për të caktuar takime ku do puthemi pastaj, për t'i ndjerë këto fotot e bukura me dashuri në Facebook që është pali media gjithë muajit. Apo, kjo kënga që mund t'a plasni edhe pak se më pëlqen shumë. Kiss Me, si kundër thot dhe titulli i këngës. Ju thashë e njësë me puthje sot. Për dëgjuar këtë këngë dhe gjithë këngë që aludojnë dashurit vërtet bukur dhe në gjeset të tila që shprejnë dashurin bi gjitha si që janë puthjet, mund t'a keni në Deezer, që është aplikacioni fantastik që vitamina sjell për ju, ku mund të krijoni playlistën me këngët tuaja të preferuara. Dhe e dini çfarë, kënga e parë që do të vinë në hapje të Med Day është akoma më e bukur. Në Shën Valentin, gjithë puthen, duhen dashuri dhe çokolata. Unë dua t'i lë buzët të vitamina. A? Bukur, duke tina? Unë e pusa vitaminë një pusi këto që keni pranë në shpi me besën që vjen tani. Ju erdhët pak, unë mendova që gjatë 3 minutave ta sistemoj studion, po ju erdhët pak si shpejt dhe nuk e sistemova do, gjithsesi. Por rahatohem këtu, me që se nuk më mjafton e kontuku, dhe ndaj pak ditëlindje që festojnë sot. Në fakt, Novak, e dini që fa më bëri shumë për shtypje, që muaj shkurt, nuk e di kush e ka cilësuar si muajin e qershive, nuk është as koha e qershive. Dhe faleminderit shumë që na e çoni mendje për qershi tani në mes të shkurtit, po ndoshta për ne e quajmë muajin e puthjeve më mirë, ta vendosim vetë këtu me një dekret dhe kujtojmë më mirë ditëlindje sa tutohemi me ëmbëlsira dhe me fruta të tilla që i kërkojmë. Rikujtojmë, përkujtohet ditëlindja e një ndër personazheve dhe figurave më të rëndësishme dhe mbuluesit të kompanisë më të përfolur të momentit, Apple, Steve Jobs. Kështu që përkujtojmë ditëlindjen e tij dhe ushtofshin Einstein të tillë. Për të kaluar dhe Kristen Davis, e njohur ndryshe si Charlotte, një ndër personazhet që shkëlqeu në filmin më suksesshëm Sex and the City, dhe për të kujtuar Charlotte që sot ka 50 vjetorin, dhe pse u unuroj që ky 50 vjetor t'i ribashkojë edhe njëherë gocët e Sex and the City dhe të prodhojnë dhe një tjetër atë sukses filmik që prodhuan dikur. Dhe për hatrin e kësaj që kishte ditëlindjen, ne vendosëm që t'ja bëjmë qefin dhe të rikujtojmë disa fakte, jo ato faktet kryesore që shiti kaq filmi, u pa kaq filmi, kaq rëndësishëm, mori kaq çmime, ishte kjo kolona zanore që gjithë i dinë, po të përmendim disa fakte që ndoshta nuk i dimë në lidhje me këtë filmin super suksesëm që bëri bujë në kohën e tij Sex and the City. Kështu që kjo mbetet për të parë, kemi kohë për diskutuar për të. Tani do të kalojmë tek një tjetër këngë që shpresoj ta shihoni në maksimum. Kamerun Diaz, kudo që jenit përshëndetin me këtë këngën. E ditë ka përshëndetur burri jot 100 herë 1 milion herë, ama më shumë se sa këngët që një ndër antarët e Good Charlotte ka bërë, edhe për Kamerun Diaz, por edhe për gjithë fansët e muzikës së tij dhe të tij në veçanti, ai ka bërë diçka tjetër më të madhe dhe më shumë tani. Benji Madden, ne i njohim tashmë jo vetëm për bombat e tij në muzikë, por edhe në botën e showbizit. Ta ato thashë theme që ne vdesim, dhe un po rri tani, jam e sigurt që Benji Madden kur ka flirtuar me Kamerun Diaz, kur e gjuan në lagje kështu rrinte si un tash. Na thonë ai ngacmon dhe gjithë ajo bjonde 7 metra aty duke ngacmon.
ndalesh një sekond, një minutë se kanë diçka për të thënë, dhe tani nuk i ka thënë asgjë, por ka shkruar diçka, sepse ka bërë një tatuazh, ka bërë një tatuazh këtu te zemra, do të thonë tatuazhi aty fillon të që këtu, sepse ai kishte zemrën dy krahët. Benji Madden ka treguar që do ta ketë gjithmonë në lëkur emrin e Kamerun Diaz. A e ka për Kamerun Diaz apo mami ti ka emrin Kamerun nuk e di un, po deri tani dihet që i ka bërë një surprizë fantastike. Kamerun nuk dinte gjë deri në momentin që ky djaloshi i surprizave që bën ka surpriza edhe Good Charlotte ka shkruar emrin e saj këtu, e bëri tatuazh, bëri ca foto dhe e ndroi në Instagram, në Twitter, në rrjetet sociale. Dhe kur e pa Kamerun Diaz, aq shumë ngutua sa dhe like nuk e dia bëri. Koment duhet këtë bërë nga ato zemra që nxjerr vet Instagramin, nga ato sytë që shpërthejnë zemra nga sytë. Po jam e sigurt që është gëzuar pafund, është shumë e lumtur. Vetëm kontrolloi mirë se mos e ka një vjeçare të tatuazhin edhe nuk i dihet çfarë do tani prisni dhe se çfarë tatuazhi do bëj Kamerun Diaz dhe jam shumë kurioz ta di se ku do ta shkruaj emrin e Benzema. Kjo pritet për të parë, ndërkohë që për këngën nuk presim fare, shohim tani. And I can't sweep you off of your feet. E kemi bërë këtë Ed Sheeranin në shkret dhe mballë doja shkruajmë ti e romantik edhe mos lëviz, por gjithsesi unë dhe Ina jemi mërzitur aq shumë që nuk mund të shkonim në koncertin e tij. Edhe pse nuk është do na dallonte ne ai mes 3 milionë njerëzve që mund të kishte në koncert, gjithsesi ne mjaftohemi duke u ndier romantik në maksimum edhe me notat muzikore që sjell Ed Sheeran. Dhe duke folur për Ed Sheeran unë harroj tani se çfarë do thoja. Temën në Facebook. Temën në Facebook që ka bërë me pusjen e parë, kur e keni dhënë puthjen e parë, kë keni puthur, a di gjë mami, a di gjë babi. Nuk kemi pyetur kaq shumë thjesht moshën kur ju keni dhënë puthjen e parë, dhe komentet janë të shumta dhe për këtë meritojnë një puthje fantastike të madhe, edhe pse jo të parë, të gjithë madhistat që kanë shkruar dhe janë bërë pjesë me Dej në Facebook me Dolbenia. Mund të bëjni pjesë në Instagram, ne jemi me Dvis Posh Dolbenia, mund të bëjni pjesë edhe në Twitter me Dolbenia, edhe në kanalin tonë në YouTube për të parë çdo puntat që ne kemi atje, është me TV Dolbenia dhe pastaj kemi dhe website-in që është pikambi met.l. Shohim komentet. Dimitër Vata është i pari që hap si pari në komenteve të sotme dhe thot 30 vjeç kur jam martuar. Nusja jote do të jetë shumë e lumtur me këtë koment. Marigleni thot 8 vjeç. Po se kë ka pudhur pas tyre, na ku di unë nuk e di 8 vjeç. Teja thot 16, nuk po athe mbi emri se mund na shohin mama tani edhe ju ha probleme. Marku, 12 vjeç, por më ka ecë mirë me femrat. Duhet ta them mbi emrin, sepse ka ecë mirë me femrat. Mark Bardoci. Eri sot në moshën 5 vjeçare më puthi edukatorja e kopshit. Po sa mirë lumsi ti mua, edukatorja s'm kupton da jam as jam kopësh. Gerli thot 18. Eni Dona, jam i vogël akoma. Kam kohë. Frederik, 14 vjeç, Bledi, 14, mesatari është 14. Ergysi, që më pëlqej shumë komentet e Ergysit gjithmonë, thot, jam lidh për herë të parë në moshën 11 vjeç, po e takoja atë në Sojnca, një herë thot në javë, e takoja njërë në javë mbrapa shkollë. Se ajo kishte turp, ndërsa puthjen e parë kam bërë kur isha 14 vjeç në klasë të 8. Kësaj radhe, ajo nuk kishte më turp. Vonë pas ka qenë për të mos patur turp. 12 vjeç do të kishte patur turp. 12 vjeçaria gotet. Si Dorela thot 18, Ana kur kam qenë 2 vjeç me babin, kështu më ka thënë mami se unë nuk e mbaj mend, Ana është princesha e babit. Dhe shohim te Joint, thot jemi me 2 vjetën, do e japim në martesë puthjen, të bëni pak veçantë sot po japim puthje të thata pa ndjenja. Angelo ka nisë atë që për momentin Angelo Ant, ato foto që po bën nami, po break the internet të kohës e fundit, falenderoj shumë që i kaq fani në komentet që ti bën dhe argëtues, falenderoj dhe put shumë të gjithë madhista dhe i përshëndes me një këngë që vjen tani. Take me into ne do ecim, si kundër nga citon dhe nga thot dhe kënga në fjallë që është bërë shumë e sukseshme. Walk është titulli i saj, po e dini ku do ikim? Jo më në Hit of the Day, asë në një foto, në fakt, pas pak do ikim në histori dhe një personaj shumë të dëgjuar të momenti, do të shojmë si ka qenë i vogël, kjo do t'jetë dhe fotoja e ditës, po parë si të bulem foton e ditës, të bulem disa fakte për një film super të sukseshëm dhe me fitime marra mënë se si që ishte Seksi dhe Qyteti. Dhe janë disa fakte me që se një ndër personaj kështë e ditinje 50 vjetorin, sot me vendosë ndarin disa fakte se i përkesin këti filmi. Në fakt, ne do mund të kishim parë në këtë film,
edhe kë do thoni ju, atë princin e kaltër, George Clooney-n, por fatkeqësisht George Clooney refuzoi këtë rolin. Arsyeja sepse refuzoi të jetë pjesë e castit të Sex and the City nuk e dim akoma. Jam e sigurt që grua së tij avokati ja ka treguar se avokatet arsye duan edhe fakte madje. Gjithashtu, nga gjithë personazhet, ajo që shikoj më shumë ishin qishitjet të zhveshura, vetëm Sara Jessica Parker nuk e pam në skena të tilla. Pse do thoni ju? Se kjo i vendosi pikat mbi i para se të fillonte filmi. U tregua egër, e rrep dhe i bëri qefin gjyshes dhe mamit që kishte në shtëpi sepse bëri një kontratë të tillë. Ups, dëshmëra telefoni. Bëri një kontratë të tillë ku nuk pranoi të kishte skena zhveshje në gjatë gjithë filmit dhe nuk e bëri një gjë të tillë. Një ndër shtëpitë që ishte në film që mua më pëlqente shumë ajo me ato pemët për jashtë, është sapo ka mbaruar gjinimet e filmit dhe është shfaqur filmi, është shitur në një kohë rekorde me një çmim po ashtu rekord, 9.65 milion. Se kush e ka bler nuk e zbulova dot edhe pse isha shumë kurioza di kush është në atë shtëpi momentalisht. Dhe gjëja që më pëlqente më shumë tek filmi, se nuk kuptoja shumë mirë, ishte të shihja si do vishen gocat, se sa shpesh ndryshonin veshjet e kështu me radhë. Dhe arritja e radhës sa i përket filmit është fakti që kostumografia nuk ka përsëritur në asnjë skenë qoftë edhe një aksesor të njëjtë veshjes dhe asnjë veshje nuk ka qenë e njëjtë. Kështu që ditë natë shkruajta 24 orë duke shpik dhe duke krijuar veshje, kështu është kur je stiliste. Madje vetë George Clooney e di ku do shihnim ne në këtë film dhe jam e sigurt do na pëlqente shumë. Victoria Beckham, edhe Victoria Beckham gjithashtu ju propozua të ishte pjesë e kastit të filmit, edhe kjo se ç'kishin këto nuk e kuptoi, refuzoi dhe Victoria Beckham nuk deshi të ishte pjesë e këtij kasti, arsyen dhe kjo nuk e tregoi duke u justifikuar sikur ishte shumë e zënë, po merre me ca punë tjera dhe nuk e pam dot në kastin e filmit. Gjithsesi, kanë shkëlqyer ato që ishin. Meqense skena që përsëriteshin më shumë ishin të zhveshurat në film, u sjell një këngë që si kolon zanore do ishte perfekte, Undressed. Tani është koha të shohim pak se çfarë është bërë ndaj nga Instagrami dhe ju premtova pak më parë, ju fola për tatuazhin më të fundit dhe më të zhurmshëm të momentit, që është i Benjamin Madden, se kështu pat ka dhënë emrin në Instagramit. Thinking about you ka shkruar teksa ka bërë emrin e Kamerun tatuazh ja ku e kemi. Mbi emrin e kalën për një herë tjetër, në fakt ku do e bënte ky mbi emrin me s'ka pjesë të trupit pa tatuazh dhe shkruan edhe Lucky Man madje. Është shumë i lumtur për këtë gjë. Ja një gest romanticiteti, dashuri pafund dhe sa bukur ja pas ka shkruar emrin Kamerun Diaz, më zorë kuptoja që bëhet fjalë për Kamerun. Sam Smithi, ne nisim Instagramin me Sam Smithin sot, vdes ai të postojë të tilla gjëra të bukura mbi gjitha dhe pastaj do të kalojmë tek Adriana Lima. Ja një selfie Adriana Limës vetëm që pikët ka lyer, pa make-up dhe ka qenë në Turqi duke kaluar pushimet, siç edhe mund ta shikoni. Është tani po rikthehet, po ikën për shtëpi dhe I will be back soon. Ose pak kështu thotë Adriana Lima, ne duhet t'ia bëjmë një like se s'bën supermodeles në fjalë. Irina Shayk ndahet dhe lidhet, ndërkohë që Adriana Lima bën qef, e martuar dhe me kalamaj. Nuk e di nëse ky është veshi i Jessie J apo e ka me dikën tjetër, po nuk besoj ta ketë, domethënë është nga ato aksesorë që vendose, nuk është se ka bërë ndonjë piercing tashmë. Edhe mbetemi tek The Academy me këto çmimet e bujshme që bën Sam Smithi përsëri, kësaj herë ka ndier një ese të bër. Ja dhe Chris Brown me këto videot e çmendur që kërcejnë me çorape futbollistash. Të shohim pak Miley Cyrus. Nuk e di këto fotot i ka të vetë bërë apo i modifikon Miley Cyrus, kush e di sa ditë sa orë të ditës merret me modifikime të kësaj natyre, të këtij lloji punje me lundur që nuk zhvishet më në foto, kështu që kështu e pranojmë edhe më pëlqen shumë madje. E Chris Brown që kur është ndar, shikoni me çfarë merret. Ngacmon gocat e atij ku parkon makinën. Për të parë tashmë këtë shohim, një pjesë të performancave të Lady Gaga-s që ka bërë dhe komentet e njerëzve, vetë se u komentua pa fund për ato dorashka që kishte vendosur në tapetin e kuq, komentoi edhe për performancën. Pse jo? Kourtney Kardashian nuk është se ka bërë ndonjë gjë, ja dhe Rita Ora që gjithashtu sikur ta dinte që ne po flasim për pusjen dhe poston një foto që është duke dhuruar, duke marrë dashuri dhe dikush pa e putë Rita Ora, sepse unë jam më shumë fan se fustanit të parë që kishte veshur. Chris Brown e pas ka shkatruar Instagramin dhe meqense po flisnim për pusjen, unë them ta mbyllim këtu që na iku video, po ishte një video ku po puthej Kim Kardashian së bashku me Kanye West. Meqense sot nuk folëm, nuk i shpëtoi vëmendje son, ja ku po flasim tani dhe unë mendoj që të mos flasim fare, po të dëgjojmë Jennifer Lopez.
Me gjithë sot kemi ushtuar shumë, nga nuk ikëm sot me videot, me fotot që kishëm, shkoha të bëjmë ato ushtimi që bëjmë disa ditë, në kohë, ama në muzikën e mirë dhe në hitet e disa ditëve më parë. Sot ndalojni anijën tuaj të ushtimit kohor në vitin 2003, në një këngë shumë të bukur dhe interesante, ma dhe nga cimosi që në titull, Maybe Tomorrow, se për qëfar e kam fjallën stereofoni, këtu nuk e di, po dhëtëm që kënga ishte sukses i paparja sa i kohë dhe që vlend të kujtoj dhe në ditët e sotme. Ishte pjesa albumit me titull, po ka që interesant e quditshëm, You Got To Go There To Come Back, duhet që kësha ti që të kthesh prap, thonë Stereophonics, prap i dance, ku e kanë nuk arrit të kuptoj, po është një tjetër arsye për ta parë edhe këngën në fjalë që ishte sukses jo vetëm në muzikë, por edhe në botën kinematografike, duke qenë dhe pjesë kolon zanore e një filmi gjithashtu. U preferua dhe u pëlqye shumë, ishte kënga e dytë e grupit që pati suksesin në më të madh, i treguar këy me pozicione mjaft mirë në top listat muzikore, i plejuar shumë në radio, në televizion dhe në mede që vjen tani. Ju e dini që unë kam shumë qef Adam Levine, që është vokalisti i merrën fahe, për performancën e tij fizike dhe muzikore ndër të tjera. Por kur flas për të dhe për bashortin e tij që dha, jo shumë e mirë, ç'është e vërteta. Behati, një ndër modelet e Victoria's Secret, nuk është se e kam shumë qejf, por sot do flas me gjithë qejf se nuk është lajmi kush e di sa i mirë që më bëj mua të ndihem keq. Përkundrazi, trendi të zhveshurës me ose pa dashi është trend tashmë dhe është fenomeni më i përfolur i momentit. Ja u zhvesh dhe Behat, do thoni ju sigurisht nuk e pam të zhveshur. E kemi parë të zhveshur dhe nishanet e trupit janë njohim te kënga Animal që pati së bashku me burrin e saj. Dhe kësaj herë kur zhveshur paksa, burrin aty në kraj ka patur. E gjitha ndodhi gjatë ceremonisë ku duke pozuar, i doli një çik në after party dekolteja, ju hap fustani, kështu është kur rrezikon me fustani të tilla. Edhe doli pak si shumë dekolteja në fakt. Kjo filloi të qeshte se kështu me të qeshur ka lënë çdo situatë problematike. Do thoni ju kishte burrin në krah çfarë bëri ai? Asnjë gjë zbëri. Fundja thaj, ok, e di, e keni parë gjithë tani, e pashë edhe unë, s'është një problem i madh. Bëri pak sikur po e bllokonte, po ne e pam atë që kishim për të parë. Kështu që nuk ishte ndonjë problem i madh. Por gjithsesi, kam një thirrje për Adam Levine. Pse rri merresh me Behatin që zbulohet kthej, zbulohet andej? Shikoj, unë e mbuluar drejt këtu, nuk nxjerrun ashtu gjëra. Mund të merresh edhe me ne këtej nga Shqipëria që nuk është se pozojmë në mënyrë të tillë, edhe kemi shqiptarë që kanë pozuar në mënyrë të tillë, madje në tapetin e kuq. Për të mos folur më shumë dhe për të mos e tepruar ikim në një tjetër hapësirë muzikore. Me gjithë se e nisën me puthje, ja ta mbarojmë me dene kësaj ditës, po me puthje gjithashtu. Bravo Tarkan, nuk harove njerë të puthësh. Ne kemi patur dhe Wanted Tarkanin e gjetër se nga ishte qa bënte, këngë nuk bënte. Ja po e gjëmë tani për të kujtuar dhe epokën e ti të lavdis. Për të kujtuar ku mund t'jemi ne në rrezë sociali, unë dimojnë strisha që parakalojnë sensualisht për herë të fundit në këtë ditë, në këtë ditën e sotme, dhe unë po shikoja këtë puthin që i dash vitaminës, që vitaminës duhet t'japim falënderim e s'së bën, që na bën të jemi ongjë gjithë muaj dhe më ka ndalë një e dyta e buzëve këtu. Unë rri duke kaluar të konturin e lasë gjithë në gjithë që të duke mbuzët më të fryra dhe këtu s'dollën gjë. Këshu është kur mashtronë televizivisht dhe gjithë si do të shrojmë komentet tuaja në Facebook sa i përket puthje së parë, moshën kur ju e keni dhënë puthje në parë. Dhe këtë tabletin nuk më ka qefë më fare. Angela thot në moshën 15 vjeç, Brisilda akoma, deri kur kam lindur putha mamin, thot dikush tjetër. Kesi thot akoma, Arapi Claudio, 15 vjeç. Emiliano thot 1 vjeç putha pasqyrën. Zhani thot akoma jo gjithashtu. Tani thot Ana, ose thot tani në këtë orë sa mbaroj me dej, prisjet mbaronte me dej. Soni s'ka rëndësi se kur e kam dhënë rëndësika që jepja putin e ti ndryshoja jetën. 20 e kam dhënë të parën fare. Na e tregoj gjithsesi. 10 vjet sot Ani, Elona është akoma në pritje të princit të kaltës. Ju çuna çfarë prisni vraponi. Adi akoma jo, Crazy Boy 11 vjet. Si Crazy Boy që je, prisja një moshë 2 vjet. Keita asnjëherë. Wow. Ëngjëlla po djallë. 15 vjeç, kalama e sapi. 13 ose 14 nuk e mbaj mend o Sergio, mos u dëgjoja vajza që e ke putur që i thua nuk e mbaj mend, s'është e pafalshme. Giovanni thotë që kur kam lindur më ka putur infermierja. Te cili spital lindeti? Kush kjo infermiera që s'na ka putur në të tjerëve ku kemi lindur? Gjithsesi unë ju dërgoj puthje pafund gjithë madjesave kudo ku janë. Në Shqipëri por edhe në Kosovë që na ndjekin nëpërmjet paketës Tipco, ju uroj të kalojnë një pjesë të mbetur të ditës sa më të bukur dhe duke mos harruar të çmendeni dhe të bëni çuditëra. Ne shihemi nesër në 15:00.